studio, kemi deputetin e AK-s Shamsedin Drejshaj, mirë se erdhe deputet. Mirë se gjeta. Folëm pak më herët, e citoj edhe Liriku në portal, ju sot keni dërgu tek avokati i popullit ligjin për skemat pensionale. Cilat janë problematika, zoti Drejshaj, këti ligji që ju detyroj të shkoni edhe tek avokati i popullit? Ky ligj ka qenë problematik prej kohës dhe disa herë është debatuar si në parlament dhe në media sociale. Realisht bëhet fjalë për një diskriminim moshor, pra do të kërkohet në mënyrë të limituar që deri me datën 1 nëntor të vitit 1989 të plotësohen 15 vite të përvojës së punës. Çka do të thotë kjo? Kjo do të thotë që ju për një javë ose për një ditë do ta humbni të drejtën e gëzimit të përfitimit dhe kursimeve që ju i keni bërë deri me atë ditë. Realisht, janari vitit 1999 nuk paraqet kur fa realitetit të ri as administrativ, as ligjor, as ma pak në drejtim të lirive dhe të punësime, për shkak se Kosova në janari në 99-tës ka qenë okupuar, ka qenë shumica e popullatës ka qenë dëmbuar jashtë vendit, pra do të thotë ajo datë ka hyrë, nuk e di si ka hyrë, dhe pa kush debaton me atë si ka hyrë, por e vërtetë është se ka hyrë dhe ajo duhet të largohet, pra do të thotë duhet të largohet 15 vjetë që i diskriminus dhe pastaj dikur të fillohet që të mendohet si të regulohet aspekti i subvencionimit ose mbështetjes së atyre që kanë kontribu për 14 vite ose 15 vite punë pa një ditë. Pra vetëm një ditë do të mund t'i kushtoj një exact. Qytetarin ose nuk exact. Ka rritur që të bëhet. Do në thotë, nëse ju jeni me 2 janar të vitit 1984 punësuar, ju nuk e gëzoni këtë të drejtë. Me 1 janar ju dini që është festë, me 2 janar e dini që është festë, pra praktikisht duhet të jeni 90-tor të 83 si punësuar, në atë mirë që ju të gëzoni i sotë. Duhet ju për informatën tua edhe të shkuzë të ujtë, të thema të se praktikisht këtë ligjë është jo funksional nga vidi i kaluar, për shkak se askush nuk e plëtson këtë limit kohor, askush. Pra do të thotë, ky ligj është jo funksionale dhe për atë arsye është i pa kuptimt që të funksionoj dhe për këtë arsye ne kemi kërkuar që të largohet 15 vjetë në atë mirë që populata e venit të gëzoj të drejten e kontributëve që i ka dhënë për venin. Ju, zotëri Drejshaj, jeni marrë shumë me këtë legjë, keni reagu shumë, po edhe përmendet edhe pak më herët që ka pas edhe reagime nga aktor të tjerë. Pse deri me tani nuk është rregullu? Si duket, kanë qenë edhe një 2-3 iniciativa më herët, dhe një herë nuk ka kalu në kuvend, herën e dytë ka ra qeveria, para se me procedu në kuvend, kur janë pjek kushtet praktikisht, ndërsa tash kjo është hera e tretë, kur jemi mendojmë që janë pjek kushtet që të realizohet, për shkak se vërtet është një diskriminim ligjor i cili është i palogjikshëm. Ju them, s'po du me thonë që është i qëllimshëm, por është i palogjikshëm. Tërko, a dihet sa qytetarë mund të gëzojnë këtë pension nëse do të mund të ndryshojë ligji dhe me këtë ndryshim ose me këtë largim prej 15 vitesh që është specifikuar, sa synohet që tjetë, apo vetëm të largohet në tërsi 15 vjetë? Se parit një gjatë duhet të sërojmë të. Kjo dhe në thotë që nëse këj ligjë, ose gjithësisht, nëse 15 vjetë që nuk largohet, ma askush nuk e gëzon të drejtën e pensionimit. Këj që kujnë atë pensionin bazik, pra në asistencën sociale. Pa. Në thotë, nuk ke ma qytetarët e vendit të cilët kanë të drejt të gëzojnë kontributet që i kanë bo për venin. Pa. Pra, kjo është ajo kondicio sine kuanon të largohet, dhe pasaj dikur aty edhe ki numrin e të evidentuarve në lisat e pagave të cilët kanë kontribu në intervalin kohor. Vërtet, tu ka dhe një pa të thonë, s'po du më thonë, një pa qartësi, por duat të them, është një diska që pa regulluar në mënyrë të pa kuptimt. Bie fjala, prej deri me në qëshojnë e vitit 2002, ju nuk keni pas ku të kontriboni për pensionet e juja. Pra, do të s'keni pas përshka kësa atër ka fillu truksi pensional të funksionohet. Dhe nuk ka asë një logik që rok me një shëndosh
një janari në vitit 1999, qërshoj në vitit 2002. Pra do të është një interval për i tre viteve të plota, kur qytetarët ose kanë qenë të dëbuar, ose kanë pas kute, s'kan pas kute kontribuojnë, ndërsa sankcionohen për krejt vitit që kanë kontribu për venin. A konsideroni që ka një harmonizim midis partive politike, a janë gjitha subjektet politike ato që do të mund të ndryshoni ndoshtë a këtë leqë, pa patur nevoj që të shkëm të tek avokati poplit të më pasë edhe në kushtetuese? Së pari, kjo leqë ka qenë në kushtetuese. Kushtetuese janë në dhjetorin e vitit kaluar, 2022. Ka dhonë opinionin e vetë që duhet largohet 15 vjeçi që është diskriminus. Fatkesisht nuk është has në mbështetje të subjekteve politike që dirigjojnë vendin. Dhe o bo një farë modifikimjet, modifikimi prapë 15 vjeçi prapë mbeti. Tash, ne në mënyrë decidive kërkojmë të largohet, përshkak se është vërtet për një ditë të mos i gëzoni 15 vitet nuk është normale. Edhe mendoj që asnjë qytetar i vendit, pa marrë parasysh, ai takon segmentit menaxhues aktual politik të vendit apo opozitar të vendit, nuk duhet ta ketë një çësje të tillë në raport me kontributin tonë që i ke dhënë 14 vjet e 364 ditë. Pra do ty të mungon një ditë dhe për një ditë ti sankcionohesh për komplet 15 vite të tjera që ke kontribuar për vendin. Dhe kjo vërtet është e pa kapshme, jo logike, nuk ndodhë kërkun në asni vend të botës, kjo ndodhë vetë me Kosovën e pas luftës. Presin që këtë herë, Zotit Resha, e gjykata kushtetuese ta regulloj këtë qështja një për gjithmonë? Unë mëroj që po. Nësë të pata dhe debat me advokatit e popullit edhe me përfaqësuesin e autorizuar nga advokatit e popullit që do të miret me këtë qështje, dhe unë mëndoj që kjo çështje duhet të definohet një herë për gjithmonë dhe kam u definuar. Edhe kam u definuar në favor të qytetarëve. Vetëm ka qenë dashje të jetë ai insistimi kontinual në drejtim të finalizimit të gjithë hapave ligjor drejt shkelit largimit të një padrejtësie që i bëhet qytetarit të vendit. Në ndërkohë, ky ligj për te i këti 15 vjeçit përcaktuar për të gëzuar një pension më të lartë, a në tërsi si është parë nga AK-ja? A ka nevojë që të bënë ndryshime tjera? Dëgjamni, hapi parë është që të largohet 15 vjeçit dhe pasaj dikune duhet të ullime dhe të hartojmë koston buxhetore të ligjit. Pa dilem ka... A më të merë shumë kosto? Pa, unë mendoj që do të ketë kosto. Ne kemë pas mendu në atë variantën paraprake kur nuk kaloj në kuvend, ka qenë një Kosovë stabile, ndoshta përshkak se ne du t'i dim numën e personove që pensionohen brenda vitit, pastaj mesatarën e të hyrave të tyre, pastaj ka shumë faktor, pra kemi nivel në buxhetit që grumbullohet për ata, por rëndësishmë është që ju ta gëzoni ato që ka e keni nda për vete. Pra, ju në kohën kur keni qenë funksional për vendin, i koni një kontribu vendit, keni ndodhë i shka dhe për vete. Dhe aktualisht për këtë ligjë, ju nuk keni drejt të akzoni ato që aja keni ndodhë vetës. Pra, kjo është insistimi aliancës që të largohet 15 vjeçi për nga kjo ligjë për skemat pensionale. Realisht, ndoshta, duhet të flitë të dhe diska në raport me juve. Ne kemi disa skema pensionale në Kosovë të cilat janë funksionale dhe kategoritë të ndryshme e kanë të reguluar në mënyrë të ndryshme. Kosova pa dilem që ka nevoj për një ligjë unik të regulimit e pensioneve në vend, mirë po kjo një herë nuk është në agent të ditës, pra hapi i parë duhet jetë largimi i nenit diskriminus, pra 15 vjeçit, që juve ja u ndalon të drejten që t'jeni pjesë e këti asociacionit apo e kësaj shoqërie, për kundër faktit që keni kontribu 15 vite, dhe pasaj dikur modeli se sa do t'ju del juve pension, atë këto e në modalitetet të cilat pasaj ekonomistët, juristët, gjenë forma, ka forma dhe kemi forma në vend. Nuk po duat i përmend që s'duat e hi në hakas kuj që është format në ndryshme reguluar për qytetarë të ndryshëm të vendit. Kemi 3 ose 4 forma që janë funksionale aktualisht.
Ndërkohë, zotri Dresha, i përtej këti ligji, për çka ju pikresht disa herë keni dëntuar, keni pas nisma që të ndryshohet edhe bët më mirë pikresht për një pjesë të qytetarve. Në ndërkohë, të ndalim e në këto minutat fundit bisedës tonë tek zhvillimet që po atakojmë vendin. Kemi një diskutim të i masë që po zhvillot për dinarin. Cilë është ndrimi juaj në këtë aspekt ku po kërkot vazhdimisht të bët një shtyri e këti vendimit të një regulore të BÇK-s? Dëzëm një shteti i ka tri subjektet pavarë. E ka legislativin, e ka ekzekutivin dhe e ka gjysorin. Realisht, BÇK-ja ekziston subjekti pavarë. BÇK-ja dhe Kushtetuta e Kosovës e kanë definuar që ne e kemi vetëm një valutë në vend. Vendimi BÇK-s është vendimi cili nuk duhet të diskutohet dhe të debatohet. Realisht, para se të mirën këto vendime, është mirë që të debatohet dhe të diskutohet me sponsorët e pavarësisë të vendit. Pra do thotë të mos marrim vendime të njanshme, si ndodhen deri më sot disa herë që ndërmure vendime dhe u tërhoqem nga vendimet tona që marrëm. Unë mendoj që jam pro vendimit të BÇK-s, por që ky vendim ka që ndasht të debatohet me në radhë parë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britaninë e Madhe, që janë sponsorët kryesorë të vendit, dhe njëkohësisht edhe me vende tjera të cilat i kemi pjesë e Quintit ose pjesë e Bashkisë Evropiane, ku ne po pretendojmë që të jemi pjesë. Pra do thotë, veprimet ad hoc nuk janë të mira, nuk janë ose veprimet kryenëse nuk janë të mira, dhe mendoj që ky vendim i takon ndoshta njërit për i këtyre vendimeve. Fundi fundit duhet se cili qytetari vendit edhe pushtetari vendit ta ketë të qartë që sovraniteti sot është relativ. Nuk ka shtet në botë që është që gëzon sovranitetin absolut. Jemi balafaqohemi me sfidat të ndryshme, nuk kemi nevojë të provokojmë gjanat të cilat e përkisojnë rrugtimin tonë drejt integrimeve euroatlantike. Ne duhet të bëjmë çmos që të arrijmë pikën tonë, synimi jonë është antarësimi NATO dhe në BE. Atëherë, ju do t'jeni të sigurt, ne do t'jemi të sigurt që ju vëjullam të sigurt. Mbrapa për këtë vendim, zoti Dreshaj, pas gjitha të reagimeve të hovenjarë, po dhe të vendeve të kujtit? Unë nuk mendoj që ka vend këtë të tërhiqemi mbrapa, unë mendoj që Kosova ka këtë të drejt, e gëzon këtë të drejt, pra do të për valutën që e ka akseptu para 27 vitesh si valutë të tregut, por mendoj që këtë vendim ka vend që të debatohet në raport me intervalin kohorë sa duhet të përgatitet qytetari i vendit që dinarët mos ketë ma në vend. Pra të këtë një përgatitje para prake. Po fakti, deputet, që sa po kemi vendime në vendin tonë, pam ditë me herët ambasadorin Hovenjer të shqetsuar për çka tha se mund të ketë ndoshta ndonjë tension në pjesën veriore të vendit, për çka jo pjesë po atakohet shpesh me tensione, kryesisht po ndërlidh me vendimet që po i marrim. Çka duhet perceptojmë ne si qytetar kur dëgjojmë pikrisht që tensionet përmenden pas çdo kalkulimi që mund bëj një qeveri ose një ekzekutiv? Se cili shqiptar ose qytetar i vendit ka dëshirë tashe Kosovën shtet ekzekutiv funksional të mirë, pra në çdo cep të vendit ta kemi sovranitetin. Mendoj që nuk ka asnjë që nuk e don këtë. A realisht ne duhet t'i krijojmë parakushtet që kjo të krijohet. Në veriun e vendit, vërtet, kemi pas shumë sfida. Shpesher është dashtë të tërhiqemi pas veprimeve që i kemi ba. Nuk po duhet i përmendi tash rend një nga një, por ju i dini si media. Dhe mendoj që ato momente kur ne kemi marrë veprime të një anshme, na është dashtë të tërhiqemi. Dhe jemi tërhjek. Pra, kemi hecë në përmina tona që i kemi qitë vetë. Shumë ma mirë do t'ishte sikur hapat që duhet t'i ndërmarim bashkë me miqë të dëshmuar që i ka vendi. Dhe njëkohësisht nuk është fare turpshme që në momentet caktuara kur ka sfida për vendin të konsultohen edhe ata të cilët kanë përvoja para prake dhe kanë menaxhuar situatat këtila. E jo të shkelim aty ku
nuk ka mirë për shkak se ngjelin pastaj pasoja për këtë pjesën. Në Veriu vërtet është një sfidë e madhe, unë mendoj që për Veriu ende do të flasin. Nuk është kapitin e mbyllur. A duhet të kaloj këtë çështje në dialog sipas jush? Cila Dinari? Dinari. Jo. Kështu po Dinari, unë mendoj se Dinari nuk e vën. Nuk u zan të lejo të kalojë në dialog, ajo është çështje jona, është çështje BSK-s dhe nuk u zan të unë mendoj se nuk guxon që të jetë pjesë e dialogut. Ajo mund të jetë debat i kohës kur fillon implementimi, por asesi që të dialogohet që a do të jetë euro plus dinari ose diçka tjetër. Kjo nuk unë mendoj që kjo është do të jetë shumë e gabimshme dhe dëmshme për vendin. Po sot Idresha, sipas teje, pse po mungojnë këto konsultime nga ana e qeverisë? Dhe gjam një faj të nëherë është jetim, kur kush se danë. Menoj që të jesh i dishëm, nuk dhe në thotë që të jesh edhe i menqër. Pra, menqëria nuk është ekvivalent me dijen. Sështë? Këto e ke për kurtin? Unë e kam për shoqërinë kosovare, jo për individin. Qeveria kosovare. Po ndërkohë tek sa qeveria, deputet vazhdimisht po thotë që sovraniteti çdo të më shumë po shtrihet në pjesën veriore të vendit, ne po shohim vendosjet flamujve, vendosjet sistemave zyrtare të Republikës së Kosovës, policia në lëvizje. Sipas jush, a në të vërtet ka më shumë shtrirje të sovranitetit aktualisht në pjesën veriore të vendit? Në këtë drejtim, ne duhet ta kemi një kandar që do të peshojmë situatën si ka qenë dhe si eshtë. Realisht ne nuk kemi në një vlerë matë se aktuale, unë ju thashtë se problemet e Veriut janë në proces. Pra ende nuk e kanë marë një pik të fundit dhe atëherë të afusim në kandarin e matjes të ekzekutivit tonë që ka qenë para prak dhe aktual. Mendoj që këtu ka vend për lavdat, por ka vend edhe për kritik. Për shkak se nëse ti të shronë që të arrish një caktë, caktuar, dhe nuk e ke hapin që të mbrish, duesh para prak të pregaditësh. Pregaditja jote në nënkupton konsultën me misë të dëshmuar të venit. Shtetet e Bashkuarat e Amerikës dhe Britania Madhe në histori, vendimet që i kanë marë, kanë dalë më të mira për neve se sa ato që i kemi mendu neve vetë. Ndalu një mendoni, për shembull, Kongres në mbledhjen e Versajit, në nometën, mendone për shembull mbledhjen e Rambujes, mendone mbledhjen e marrëveshjes e Kumanovës, pastaj takimet e Vienës dhe Atisarin, pastaj gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë Gjenedën, çdo herë vendimet të cilat kanë qenë të sponsoruara nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë rezultuar shumë pozitive për vendin. Nuk është koha dhe vendi dhe momenti që ne të luajm ose të marrim atë rolin e sovranit absolut, kur në esenë sovranitet absolut sot nuk zën gati asnjë shtet në botë. Po, pas ndonjë pyetje. Deshta vetëm një pyetje për zotrin Dreshaj, e tha që Veriu nuk është çështje e mbyllur. Nëse kthehemi në kohë të fundit, eksperiencë që kishim me Veriun është sulmi që ndodhi në Banjs. Nga ajo, çka na mësoi neve zotri Dreshaj? Mesazhi është i qartë që situata e sigurisë të Veriut është e brisht. Sovraniteti në atë pjesë lën shumë çka për të dëshruar. Shumë çka duhet që të ndërmirët në drejtim të inkorporimit të asaj strukture brenda për brenda shtetit të Kosovës. Hapat e fundit që janë duke u marrën, mendoj që nuk i kontribuojnë qëtësis në vëri dhe inkorporimit të populatës serbe brenda strukturës egzistuese, pra shtetënore tonën që jemi duke bërë. Në në thotë, ne duhet të mendoj mirë para se të marim hapat saktuar. Unë mendoj që hapat e fundit ndoshta mund t'jenë hapat të cilët i kontribojnë implementimit shumë të shpejt asociacionit në vëri. Deputet, ne të falendrojmë që ishë sot